Një ditën kur filluan ngjarjet në Likushan dhe Qirez. Unë atë ditë së kursu, dhe që më këni ardhë. Faleminderit një orë më morë shënime, më pa që pe kuj me morë është mirë pe juve, lumja që kom shtetin tonë, vllaznit tonë, motrat tonë në punë. Nesër bon 28 vjetë që në vra djenë këty. Unë më shku të vëlla në Prishtinë, me nejtë, i kom pas motrat gjallë atje. Kom nejtë atë natë, jemi ardhë. Dikun të kryoni mretit, kom një që prekazit lausha për liftojnë, i morë në Drenas. E po s'ka kënej kur gjë kom, i morë që ka topë, i shkon tupë gjinë fulla me ta, e që një djellë, sa prekaz të qeresë, të na jem prekaz. Do që prekaz. Edhe gjithë një ka shtonë, sa për liftojnë, thash, hu, peja ti të më dulë këtyvet me vetin. I morë, kom nejtë një malë që atje është kamenicë thirrët, me mija gjinë, ty nga ty kqyrë, ty kanë gjutë dy helikoptera, sa kanë mujtë. Ta në shpijë dëkë që jeme, së dëkë peti dikun dhe shumë që aty, kanë gjujë një ikë këty, e, mi kanë vra 4 djemë të mi, edhe dy i bire, Seferit në bijtë të Iliri, edhe Beqir Rexhepi, këty janë vra në 6 në bërtemin shqiptarëve. Këta 4 djemë edhe ata i kam si vllazën, tunë, në venit tunë. Kom nejt atë natë që atje gjithë natën në mal, jemi sill për bakë, s'kom këqyrë, jo janë që ty, janë që atje, këshën pas një tolë kë kërkush, vllomë në Gjemshiri të, të lirit të zatit, të thë vra Gjemshiri, Rukia dhe babën e kanë plagu një këshëri. Dhe të lirë me djemë tonë baks, shkova se një pot boksi, s'ka në baks, rreth rreth qerez, te në tre sahati. Tre sahati nisën me ikë forcat për i këtu, ushin diellën. Jo marrë të shpia, këthyen konë me 10.000 vetë të këqyrë. Kur veç aty, rëbë të kësha pas të nuk shëri, dul gruja, thash ti shët qa ka, thot metëm pa djemë, thonë që ka thonë Zoti. Nuk Zotit jem, një pas mori kam Zoti, tha, jo jem me, thash, ka dalë, bon fort, që ndrojmë, Zoti që ka thonë. Edhe, thash ti rri këtu për shkë të shpi, pe e ti ti poshtë dy në shpi. Vranë. Dy djemë. Dy djemë të dëkën këfumbet, dy këshin pas ti mrena. Këtë, e, kur dal një re, një kushërin, tha, po, Zotë shkëqenej. O, basë që me thëshë, Zotë, mas e patë mu për i bisa kokët, thash se dy për i shet vranë që aty, dhe po shkoj. Kur erdha, dy këty të vranë, atë natë ishin karë 5 vetë të qekes të shkolla, i norë mazdarve, jeni i kanë këqyra atje dhe këty mi kanë shti ditë mrena, mi kanë marrë apte, mi kanë qu të këshia, erdha të katit vranë, nuk është letë është ranë, në kanë zonë si në gjumë pa pritmaz. Do me thonë, a jo si një konë të paralajmërum që kanë me ardhë në Jo, jo, hiç këtu s'ka pas për në krah të unin një. Atë e konë është prekazi, edhe lausha kemi thonë aty në kur po bin, këtu jo, këtu në kanë zonë gjumë, sikur që tash, që një orë jo. Ditën ata i në orë dikun, mas një orë dyve që të kanë thonë, këty në konë, atë shpia poshtë në konë plloqe pa drumi, renë e kom gjallë, gruja kanë thonë, stre kanë pas si me konë arkani, për mise 100 vetin në konë bërë, këty si komandja ka thonë qaj, djali i vogël, Bekimi, ka thonë nuk ka djalë në unë që hinë, e këto, kështë pas nejtë, gjithë më fort me ato, mrena, ata si në hi, me dyrë, me dritar, mi kanë bo kërshnerë, kanë gju, kanë sulmu, të shini mrena, e kanë qitë jashtë, Beqiri molli kun, i ka thonë shtrej për tuke, që aty me Bekimin, Bekimi su dërzu njëherë, e kanë rrej gruja u avyti, ka thonë Zoti vra ta rrejt kësë mi, Pa vra Zoti më se lasht e kanë rrë dhe grun, kanë morë, janë mënu me shtin te, këto kanë ikë në quanena, krejt pri shpijat me krejt fimfije, aty është i vrarë një milicë se kanë po në fillim, ka kërsit, më i kanë gju, janë vra, e, Nazmija e Bekimi janë vra në bërë, Beqiri edhe Bekimi ishin mënu, e Bedria mënu pak në shpi. Këty më kanë vesë sa pluma, nuk e dje sa të sot, po Beqiri kun që ta ti kun pak e ka pos helikopteri zari ka gjua, që shë ka si. Vështë katërit, këty kun pas vranë, janë ata dytë, këty. Nuk o letë oran, po nuk gjeta rrugë tjetër, kum shti t'zotit, thashë ti ruj sa rob që më kanë metë, mos dëmtohna më shumë. Sa edhe... kishin djemtë në atë kohë? A? Çfarë moshe kishin djemtë në atë kohë? 22-3 vjeç që konë këta. Binesht. Binesht. Edhe një vit e diçka unë mas tyne qashtu. 54, sa janë qëtu të shkrunë besë. Qatë janë të shkrunë? Beqiri ma i moçëm. E, nuk gjeta rrugë, ju pshteta zotit, më ka nimu zoti. Ju kum nalë fjalëve të gjinve që më kanë dhonë fjalë të mirë, se më nëshë me gjetë ka muj dalë, pak ma kollaj, pak ma letë. Ka ka unë jetë aty në shkurt. Tash deshta me të thonë, fjalët e parë që deshta me folë, 95 të më konë 6 javë ditë në Udbe, Skënderaj. Ditën e mbramë që në bosh 6 javë ditë, mi kanë lypë binesht. Dy alltia këty e këty, dy më vetëshin, serbisht edhe shqypën e dishin. Po kish, po thom, o lypni këta që ka lorë se s'di as unë serbisht as binesht janë 16 vjeç, tha që ata i dojmë. Erdha te shpia u nala, i kish pas kallzun unë vetë Nazmi, s'erdhën veti, tha babë qështu. Thash shkoj, thash i gjallë me konë se i ndër tyne. Thash as s'kom punu kërkun kurrë, veç bëj këtu shpia, me zor e kom majt, me krejt fuqinë e kom dhonë për me shkollu, më shinë me mësu, se s'kisha pare, s'kom pas të ardhna. Djali jem me i ndër tyne s'ban. Unë e rrejta 16 vjeç se ti në fakultet, s'ki çare pa kallzu me çfarë autobusi po shkon, edhe krejt ata profesor, edhe shoqni. Çare s'ki pa kallzu, edhe s'ki me shku, tha mos shkofsha, bë diçka. Thash fol. Bo, bëjam, sa bo një forcë në jetë një ligë, mas 20 vjetë të dalin fjallë, ose 30 pa dalë se lanë. Me dalë në fjallë ligë e jotë në përgujnë halki. E lipi forcën që mos e qetë kërkonin. Thash muaj më të zoti ja. Aja forcë të më gjenë për djemë. Me qëndru për ta. Ka ka konë deka atyne. Tash po du me dalë deka atyne po. Sholla zoti tonë ka që me gjendet të këta. Unë bazona që u bo shteti jonë, unë bazona që kam vllaznit tonë punë gëzona, unë i kam gëzona që kam motrat tona që kem shket, që ato bazona edhe mohna edhe qëndroj hene dhe dhe dhe, se janë bo dhe vjetë edhe të 4 vjetë, nuk janë pak. Jo nuk janë shumë vjetë mi bu men, po për mu që 3, 28 vjetë janë të mëdhaja me përjetu, po i kom shtetë zotit që është i duhet qëndroj. Sa viktima kanë ra atë ditë edhe cila familje u dëmtu më shumë? 24 janë atë ditë vranë. Familja Ahmet janë më shumë të dëmtun. 10 moshkujt vetëm, musafiri 11 janë. Familja Ahmet i Likashanit. Në atë pjesën të ato? Po, të Likashan. Se na jem shumë ngotaz me ta. Pe atina të shumë për 4 djemë në Më së shumti. Këtu edhe kushërini Seferi ku i plagun edhe dy djem, njëni ju ka vra këtu, njëni edhe e reja ju kanë vra në barat në shpi t'vet, ju kanë hi, e kanë sënë mund pa ditë, petina s'u prit kurrë mirë, e shkesh të thonë, s'u prit mirë, të bon pak ma dashtëm të dy zoti e bekoftë, Dishë nuk a jekë shkov, po i tënë edhe neve pak zemrat. Pos djemve të që kanë qenë viktima, a ka pas fëmi prej viktimave tjera që kanë ra, ka pas fëmi? Apo çfarë gjenerata kanë qenë? Ja, atje në konë tri edhe atash në gjensë meti, tjetë në konë ma të vjetër. Këtu jo, këtu në konë rrezik këshia me shku krejt fim fije. Këtu i konë dy djemë vëlla, këtu me smin dole, aty i kanë shfreq, aty edhe teli i këputën të gjujtën. Jenë i kanë desh me shkel me tank. Ka thonë, jo mërë me në men me shkel fëmin e granë. Ata i ka ru zoti. Tonë të seferi ka përkit qëtu, shyqyr s'ka bo dëm në gjeti. E s'po muj fort me të zgatë, qështu erdhë koha, në konë gjallë me përjetu edhe. Po... Ushtria Çlirimtare e Kosovës, a vonun shumë për me, me ardhë atë ditë, a ju kanë gjind atë ditë? Ja, atë atë ditë s'kanë mujtë me hi. Po në aksham ishin kanë ardhë që me hi. Gani Kuci, Gani Gici, Xhafer Kuca, Muj Shabani, Rifat Mziu, Evni Hoxha, Xhafer Kucaj, Lahush, Xhaferi Palas, Ky Mukshnici që thash emnin? Unë bjen me që aty. Pe rej. Pej Moshnice, ai Marinës, ai e koni i Açarevës, jenë orë një këty, jenë hitë të sefiri, jenë orë këty, që ata me këshi tonë, se s'kanë guxu, se këshi jenë orë, këtu i kanë thirrë basëmbët, e kanë gjithë grujeria që jenë hitë tonë, kur jenë një ata, gruja ka pas kushri, reja ka pas kushri, Ganinë, se te ti këtu, se unë jam këtu e martune. Me atë që vinë gjallë, që ka me pas gjallë, s'ke pas mundësi pe helikopteri me ardhë, qysh jenë ardhë, qysh jenë hitë aty, s'di këtu jenë konë, mi kanë pështu rëtë, mi kanë qu të këshia, edhe këshia mi kanë pështu edhe ata, se ka mujtë mos me qëndru këtu. Tash po tham po të kallzoj. Diellën kur i morë të shpia, i kom pas vranë, përmi 10.000 vetë i kom pas në bërë. Na ka dhënë dorë një kushëri qëty. Hajde bim se këta gjithë natën i shikon ik dalë pas fjetë dhe gjithë natën në mal. Orë një doj, e qëriz, Halil Qerimi, ka fjetë me mu, thonë s'flej, thash mos flejsh, në të më fjetë, dy net jem pa gjumë. Se këta dhe i kam bo kallabllak, Motë e mra, sa më ka morë gjumë, s'di, më çu, shku i ku morë ngre këtë katërt. E më shkuj mra, e kom nejt pak, tha më Beqine morë, pse Bekimin, ja, i më shkuj Bekimin, dy se, Beqini Bekimin, i kra, binesht s'mi kanë to kërku në qekeja, lej dy binesht në kra. Edhe, i më shku, hade dy, po, katër, i më shkuj, kom morë ngre, kësë kur që thashtë. Kur u çu dojën sabah, tha, pas kanë zonë gjumi, a ke fjetë, tha, shkon fjetë, me thonë kesh, atje së kemi përballu, janë nisi po konë që shumë kanë zonë gjumi. Rremre të Allah ile, balqire dhe me mu, i kom përjetu të në qëtu. Ma vonë, po të këtë dëra së më truna, në ofenzive shtator 99 orë këty, në ka qitë kredi, mi konë kërgjit shavicë, Tonë në ikë për hatër këtina i mron dyrë besit. E ka pas gjyshën këty, nonën këty, gjyshën e dajve këty i kënë pas, nuk ka nejtë që këtë djallë në dyrë të kujnë, është dyrë të emen. Ka më dolë, me këshyrë, ka e dhoshin zjermin, këto ngri, këma bëshin të shtorë që për ponë. Ka morë besimin që, po këti që unë e pjepështej. Vallahi, në dyrë i mron kërgjit me rëmni, vetëmi unë. Edhe se këmë jekë për dyrë. E fitoj besimin si fare, kemi nejt atë natë aty, nësë në kanë morë, në kanë që një vend kërgjicë. I nësë dhe që këshin vranë, kujtova që po më nolin, po më shunë, po të portulin gjyre të shkua të traktori. Kur ve këtë, krejt djek, ja kështë në zjerës, për kështë djek u dhe që të, që shpi. E dita mirë që gjonë në bërë, së të dhishaj më kështë vra dy lëpë në mëzat, më kështë në qitë para derës tutë, e nxjerrë synin edhe bishtin, me menim, le të lëmëriu, sigurisht thajnë konë zerë edhe përpara. Vetë me vete, po e si më dalë për tereni, për djeme, për gjosë, po i do dinor, po që më dalë me kallëzo kisha qikën në gjithë mënyrë dhe grunë. Me ka nxjerrë synin? Po bre, këshin qitë krasë më nxjerrë synin prej bishtin. Para ju vetëm lonë këtë, që një mëzati. Më të më dhe shë i mirë, që le të lëmëruat, e dy lëpë në bërë, vetë me vete. Jo hina. A kem vend, më thët gruaja, edhe çika thash vallai, po më kishin shtu shtëpi, të zësh. Thash me bobre. Me na i vra gjon, tha kush ngosh për gjon, thash jo nëse më është, po mos je ngosh ti. Tha jo, kur hina për tha ku ku në paska vra gjon, thash. A edhe fjalë pore jo thash, po, s'ka më mërzit. Dortina jem. Tënë e kanë po qëtu. Këtu është të gjujtën edhe, edhe shpia poshtë me tëp, këtë atje ka prish këtu, me tëp është në fund të këputne, aty është gjyllja të upet metën të mel, që asaj shpije që aty. Kanë bo të shkon i zije tërë. Po kërë erdhëm nesëm netëm, një plak i katun për më vetë shërëmet, shërëmet, si këmë më thonë për mërzitesh. O Azem Islami thash folë, Se po më duket për di që po dhe me thonë, po s'po dhe më më thonë. E ki fjallën tem në familje të Ahmet, tha vallahi po. Thash vallahi, marën aty se këtu s'më konë. Hollë kënë konë, s'kë mujtë me shku. S'kë, se këtu këmë pas pletë. Këtu e vishin e sheshin atje. Tha, po prana, po e nive, tha që është bo atje. Thash, niva dhe, po, po të që, po s'më në më të, fole, Tret po pranoj se aty ma shumë janë 10 musafirë 11. Aty janë hi edhe kanë marrë edhe fëmijë në mënu i kanë vish tesha të familja Ahmeti. E të pranoj mara në katër, ka ka konë deka atyne. Po thom, Zoti shpërblet me xhenet. Zoti nder të rujt juve, mos me pa kusur se shumë s'po mi me zgatë jam lodhë, me mujtë me fol mirë këshna pas qef se edhe 28 vjetori, edhe shteti jonë, edhe muj rahmetit të pratet një gjaki, që muj jam ru dëmëru, as një parti s'jam ba, s'bo në mes një. Tonë vllazën, tonë motra, i doj, i du, që me mujtë të retë, nuk dalloj kërkonin, unë e jetë. Për mu tonë e fare janë. E u përshëndes, Zoti qoftë mirë, s'po di çka folim. Veç paç me vetë. Faleminderit. E.